Krishti Ungjall është mënyra që të krishterët ortodoks vazhdojnë të përshëndesin njëri tjetrin dhe përgjigja është vërtet ungjall. Këtë të diel të tretë pas Pashkës kujtohet mrekullia e shërimit të një të paralizuarin nga Zoti Krisht. Këtë të diel, ngjallja e Krishtit takohet me sëmundjen e vuajtjen e njeriut. Ungjilli sotëm flet për një person që ishte 38 vjet i paralizuar, por me keqja ishte se nuk qente një person për ta ndihmuar. Për 38 vjet priste, shpresonte dhe kërkonte shpëtim. Takimi me Krishtin i dha mundësi të shërohej dhe të gjejë një mikë të përvojë gëzimin në jetën e tij. Më parë vuante nga vetmia e thellë 38 vjeçare, ndërsa tani qeti mikun e tij të përjetshëm. Zoti Jezu Krisht nuk e mbajti për vete dhuratat, fuqinë dhe mundësinë për Perëndin, për mrekulli dhe shoqëri, por i transmetoi ato tek ata që besonte tek ai. Kisha ortodokse paraqet dhe të shmon se e gjithë spulesa e Perëndis është një dhe e pandërprerë. Si e tillë, ajo është unifikuese e historisë njerëzore. Zbulimi i Zotit nuk mund të kufizohet nga nevojat, pengesat apo egoizmat e botës. Spulesa e Perëndis, që në qendër ka ngjalljen e Krishtit, është spulesë për t'i thirrur njerëzit në shpëtimin real e të vërtet. Këtë të diel ofrohet shpresë, shpresë që Zoti të vizitojë shpirtrat e besimtarve dhe t'i dhurojë atyre dritën, gëzimin, paqen që puron nga Zoti i ngjallur, Krishti Ungjall.